نمسيول الكالور الكالور طول الانفلق ذا لينو عيدة تكساي سوريا لينو عيدة تكساي سوريا الله لا تور ذوت ومن شر النفاثات في العقد إن بشتتم الله تمروي نغا شري i magjistareve të cilat lidhin nyje dhe fryjnë në to. Magjistaret lidhin nyje dhe fryjnë në to duke bërë magji. Ky ajet të tregon se magjia është diçka reale, nuk është thjesht një imagjinat, sikur se kanë thënë disa bidatçi. Siç dihet, magjia realizohet përmes bashkëpunimit të magjistarit me xhint. Edhe ka njerëz që preken nga magjia. Ky është një fakt, domethënë, që del qartë nga ky ajet i Kuranit. Por ka dhe argumente të tjera. Në një hadith të transmetuar nga Aisha radhiyallahu anha, është përmendur qartë se magjia ka prekur dhe të dërguarin e Allahut Muhammedin alayhi salatu wassalam. Një burr që quhej Levid ibn Asam i ka bë magji të dërguarit të Allahut Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe un po vasjell tregimin. Edhe pastaj do të t'u shpjegoj çfarë përmban ky tregim. Aisha radhiyallahu anha thot: Një qifut që quhej Levid ibn Asam i bëri magji të dërguarit të Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ky qifut i përkiste fisit Banu Zurayq, një fis që ishin aleat me qifutët, dhe ky ishte munafik. Pra kuptohet që kishte shfaq islam, por në të vërtet nuk ishte musliman. Thot, magjia e preku Muhammedi sallallahu alaihi wasallam deri në atë mas, hatta anahu kana yukhayyalu ilayhi anahu yaf'alu shay'a wa la yaf'alu aw ya'ti an-nisaa wa la ya'tihinna. Magjia e preku Muhammedin sallallahu alaihi wasallam deri në atë mas saqë i dukej sikur bëri diçka dhe nuk në të vërtetë nuk kishte mundësi me e bë, ose nuk e bënte. Një nga llojet e magjisë është kur njeriu nuk ka, domethënë, magjia e impotencës seksuale. Dhe Profeti sallallahu alaihi wasallam përmendet në transmetim se sikur shkonte me gratë e tij, por nuk kishte mundësi për diçka të tillë. Ka thënë Sufjani se kjo është një nga llojet më të rënda të magjisë. Por magjia nuk ka prekur memorien e profetit, besimin e profetit, të kuptuarit e tij sallallahu alaihi wasallam, aftësitë e tij për të përçuar për të përcjellë njerëzve mesazhin. Këtë pjesë nuk e ka prekur dhe s'është e mundur. Magjia ka prek trupin e ti, gjymtyrët e ti. Do më dhënë është ti çdo smundje fizike që mund prek njeriu. Dhe nuk bie ndesh me pozitën e lartë profecisë, si Allahu i lartësuar e kështë dhënë Muhammed a.s. Se disa bidatçi kanë thënë që po të pranojmë se magjia ka prekur profetin sallallahu alaihi wasallam, kjo do të thotë që të preket apo do më të cënohet pozita e lartë e profecisë. Po kjo s'është e vërtet, se magjia nuk preku memorin e profetit, kujtesën e ti, aftësin e ti për të përquar mesajin njëzve, preku trupin e ti si shdo smundi, praja është bela, është provë. Dhe belat kam preka dhe profetet, smundjet, dhe një nga belat që i garon të dërguarit të Allahot Muhammed, dhe alësua të usam, ka qenë magjia. Thota ishe radiallahu anha, Profeti sallallahu alaihi wasallam vjet një natë ke shtëpia ime. Ishte radha Aishës, ke dhoma Aishës radhiyallahu anha. Qalat fa da'a wa da'a. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam bëri shumë lutje Allahut të lartësuar. Pastaj është përmendur në hadith se i kanë ardhur dy burra. Domethënë profeti ka rënë gjumë dhe ndërkohë që ka qenë në ëndër i vinë dy burra. Njëri tek koka dhe tjetëri të këmbë. Do më dhënë i vinë dy melek, si që kuptohet. Dhe prandaj profeti i tha Aisha, radhiyallahu anha, o Aisha, a e kuptove se Allahu subhanahu wa ta'ala, e shartë i enë Allahe eftani fi me steftejtu fi,
Sa u Aisha e ke marrë vesh se Allahu subhanahu wa ta'ala më ka pranuar lutjen dhe më ka dhenë përgjigje për atë çfarë unë ja lypa, ja kërkova. Thot, më erdhen dy burra, kuptohet dy melek. Ahaduhuma inda ra'si wal akharu inda rijlejhi. فقال الذي عند رأسه للذي عند رجليه ما بالرجل ما بال الرجل قال مطبوب قال ومن طبه قال لبيد بن عاصم رجل من بني زريق حليف اليهود نيري بري تيو كتيره بورا في ثوت تيترت كي جيشه كي كوكا اي ثوت اتي جيشه كي كامت اي ثوت چفار كا ثا اشي بريكو نغا ماجيا Tha po kush i ka bërë magji, tha Lebid ibn Asam, një person që i përkiste fisit Benu Zurajk dhe që ishte aleat i qifudve, ishte munafik. Pastaj, tha po, në qëfar gjëja ka bërë magjin, fima, tha fi mushtin wa mushatatin, wa talati nakhlin dhekerin. Ojna qala fi tal'ati nakhlin dhakarin. Në çfarë ka bëu magjin? E ka bëu magjin në një krohër dhe flokët që dalin prej krohërit kur krihet koka ose mjekra, flokët që dalin prej krohërit. Pra ky magjistari ishte marr krohërin, ishte marr dhe flokët që dalin prej krohërit, flokët e profetit, kuptohet. Dhe kishte bërë magji. Atëherë magjistari ndosë që magjistarit marrë dhe diçka prej personit që preket. Edhe, do më thënë, bën magji, fryn me formula magjike, mund të lidhin dhe nyje si që kuptohet nga jeti Kuranit, dhe bën magjin. Dhe këtë magjin e kishe marrë dhe e kishe vendosur në mbështjelsen ose cipën e boqit të palmës. Boqet e palmës janë dy llojesh. Boç mashkull, mashkullor dhe boçi femror. Dhe kur bëhet plenimi për pjalmimi i palmës me fjalë, merret boçi mashkullor dhe bashkohet me boçin femror. Gjithsesi, domethënë, ky çifut, ky munafiku që kishte lidhje me çifutët, ky çifuti, kishte marr një boç palme mashkullor, kishte marr cipën e tij, edhe këtë magjin e kishte vendosur brenda saj. Edhe e kishte hedhur në pusin Dherruan. Ishte një pus në Medine me emrin Dherruan. Shkon Muhamedi a.s. bashkë me shokët e tij, me një grup e shokët e tij ke ky pusi. Nxirret magjia. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam ja përshkruan Aishës radhiyallahu anha i thot: "Ya Aishatu ka anna ma'aha nuqa'atul hinna." Thot uji ishe boj kush. Tamam si, do më thënë, një uji turbullt i përzirë me ngjyrën e knas. Knaja jep ngjyrët kuqe. Kështu ishe bo uji. Dhe thot, wa ka anna rëusa nakhlaha rëusu shëjatin. Dhe thot, majat e palmave të këti vendi dukeshin si krerët e shëjtanve. Dhe Aisha i thot profetit ose a nuk e përhape diçka të tillë? Profeti sallallahu alaihi wasallam thot: "Amma Allahu faqad shafani." Allahu i lartuar më shëroi. "Wa karihtu an yuthira dhalika 'ala an-nasi sharra." Do thot kisha frikë se mos shkaktohej ndonjë trazir, sherr. Edhe prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam nuk e hapi diçka të tillë. Kështu nga hadithi del se magjia është bela. Dhe për shembull Ejubi ka vujt nga një smundje që ishte prekur nga shejtani. Aw anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Profetin tonë ka prek magjia. Ky është një farë ngushëllimi për ata cilët vuajn nga smundjet e magjisë, prekjes apo edhe të mësyshit. Kjo nga një ran. Tjetër. Kjo nuk ka prekur profecinë, siç u përmend gjithashtu. Përprishjen e magjisë ka dy mënyra. E para, në qoftë se njëri u e gjen magjin, e merr, e çmonton, e zgjidh nyjet, duke lexuar Kur'an.
Përmendet një transmetim se njëri nga këta meleket ka lexuar kulaudhu profet kulaudhu rabinat, po me sa më kujtohet nuk është transmetim i sakt. Sidoqoftë mi fjalë, ndërkohë që prishet magjia, lexohet Kur'an. Mund të lexosh surën Fatiha, ajetul kursi, kulaudhu profet kulaudhu rabinat, e zgjidhet nyjet, po u zgjidhën nyjet, varrosen, në një transmetim të këtij hadithi, tregimit që e solla, përmendet se është marrë magjia dhe është varrosur. Pra që montohet, prishet, zgjidhen nyjet, duke lexuar Kur'an, edhe varrosen diku, edhe është prish magjia. Kjo kuptohet nga ky hadith i profetit sallallahu alaihi wasallam, por është edhe, domethënë është diçka e provuar. Nëse gjendet magjia, çmontohet, zgjidhet edhe po. Nga mënyra tjetër është duke bë lutje duke lexuar Kur'an. Profeti sallallahu alaihi wasallam bëri lutje inat. Normalisht që lexonte Kur'an dhe bënte dhikr gjithmonë profeti sallallahu alaihi wasallam. Por mbasi njeriu bën lutje, mbasi Allahu ja prish efektin e magjisë vet. Po bëri njeriu rrukje, po lexoi Kur'an, po bëri lutje, Allahu e prish magjinë. Ose Allahu ja shtin në ëndër njeriu se ku ndodhet magjia dhe shkon e merr. Edhe e prish. Edhe kjo mund ndodh, njeriu mund ta shohë në ëndër magjinë dhe ky hadith tregon për diçka tillë që mund ta shohë njeriu në ëndër magjinë. Po nuk është e thënë. Mund të që të bëjnë lutje, bën dhikr dhe Allahu e shpëton prej sherrit magjisë dhe e shiron prej sherrit magjistar dhe të magjisë, edhe pa e gjetë magjinë, edhe pa e zgjidh ato, edhe pa e prish ato çështjet e saj. Mundet që Allahu lecuhet ja tregoj njëriu se kush është magjistari, kush është e që i ka bërë magji. Por këtu duhet kemi parasysh të sa gjëra njërë. E para gjanë nuk është e thamë, sepse andra profet është hak, nëse andra dhe njëzve nuk dalin gjithmonë vërteta. Kështu që mundet që njëriu të shofë në andrë që i ka bërë magji filani dhe mund të mos jetë ai. Prandaj në qoftë se dikush shikon në ëndër se ka bërë magji filani kështu me radhë, nuk duhet më nxitu me akuzu ato me kput lidhet me të, se ka njerëz që janë kput me njerëz të familjes, me njerëz të fisit, kot, me imagjinata ose bazuar në ëndra. Mund ta shohësh, por kjo nuk do të thotë që ta akuzosh. Varet. Nuk duhet më nxituar. Ka mundësi që të jetë loja e shejtanit në ëndër. Ja tregon dikujt se shejtani në ëndër që për shembull vjera ka bërë magji nusës apo nusja ka bërë magji apo vllai ka bërë vllait. Ka vëllezër që nuk flasin me njëri tjetrin. Ka njerëz fizik që nuk flasin me njëri tjetrin. Shejtani breth me njerëz për të put lidhjet me ta. Po edhe nëse njeriu e merr vesh se filani i ka bërë magji, mund të putë lidhjet. Mund bëhet sherr i madh. Çdo bi ka me akuzu ato. Ma mirë me hesht, me rrit lidhjet me ta. Profeti sallallahu alaihi wasallam nuk e përhapi këtë gjë, siç përmendën në fundin e hadithit. Se ta kisha fritë shkaktonin një trazir. Shumë rukje xhi, shumë vëllezër musliman, shumë motra musliman nuk e kanë domethënë parasysh këtë gjë. Në vend që ti mbështeten Allahut, ti luten Allahut, që ti çrën nga magjia, e thellën dhe më shumë problemin duke akuzu këtë, duke akuzu atë, putën lidhjet, krijohen armiqësira e probleme më të shumta, Allahu na ruaj. Këto janë disa dobi, domethënë që dalim nga hadithi. Elus Allahu subhanahu wa taala që të na ruaj nga sherrri dhe nga të këqijat. Elus Allahu subhanahu wa taala ti bëj të dobishme këto që i djuam. Alhamdulillahi rabbil alamin.